duhet të dorëhiqet, duhet bënte një akt fisnik, në fakt bënte një hap pas. Janë dhënë të gjitha mundësitë që të provojë që me betejën me partnerët, me mbështetjen tonë të gjithëve, të arrinte një vendimarrje e cila në një farë mënyrë demokratët do t'i bënte të ringriheshin nga situata e mos rezultatit. 6 marsi tregoi që nuk ishte kështu dhe nuk është kështu. Ne duhet të dëgjojmë absolutisht vullnetin e demokratëve dhe qytetarëve shqiptar. Unë nuk kemi hedhur akuza për zotin Basha se po përfiton nga Partia Demokratike. Mund t'na tregoni çfarë po përfiton? Për sa kohë që jemi në politik, duke nisur nga secili nga ne, për sa kohë që unë vetë thuaj se nuk kam asnjë përgjegjësi dhe jap dorëheqjen, mendoj që kur interesi Partisë Demokratike dëmtohet, e vetmi arsye që të çon ta vazhdosh ta mbash kur shumica e grupit parlamentar ka kërkuar me shumë normalitet të gjejmë një zgjidhje të përbashkët që përmundshme, do të thotë që kjo është përfitimi vetëm i tij. Nëse kjo mund ta mbaj. Nëse hapet gara në Partinë Demokratike, do kandidoni? Kjo është një gjë që as që më shkon në mund ta mendoj tani. E vetmja gjë që dua un tani është që të rikthehet debati politik real ku njerëzit të besojnë dhe ta dëgjojnë politikën si një gjë e cila ka një shpresë. Sot është dukur e gjitha. Siç bëri më herët me deputetët që mbështeten zotin Berisha, çfarë do të bëni? Ju shkoni gjithmonë tek momenti i fundit, pa diskutim, nëse nuk na dëgjon asnjë. Un besoj që si çdo gjë në jetë, edhe në historinë e zhvillimeve, ka etapa, ka zhvillime, ka një minimum dhe një maksimum. Besoj që situata tani ka shkuar në ekstremin më maksimum dhe nuk mund të mbahet Partia Demokratike me asnjë pakicë. Keni bënë reagim në Facebook dhe keni thënë se zoti Basha nuk është përgjigjur thirrjes për të marrë pjesë në një degjezë për portin e Durrësit. Si e qendron e vërtetë? Për çfarë bëhet fjalë? Është dini më shumë. Është ashtu siç është. Ne kemi menduar si grupim apo pjesë e shtabit elektoral të Durrësit që është jetike për qytetarët e Durrësit të qartësojnë me transparencë qëndrimin e opozitës, Partisë Demokratike, mbi një projekt që dikush e quan zhvillimor, por në fakt është krejtësisht i mbyllur. Porti i Durrësit do të thotë 81 hektar, të cilat janë marrë nga qytetarët apo nga taksa paguesit shqiptar dhe janë dhënë për neve disa oligarkëve, po kur e them këtë për neve është sepse ne nuk dimë asgjë, sepse është një projekt i mbyllur. Dhe duke qenë i mbyllur dhe duke mos pasur transparencë dhe duke mos ditur se çfarë ndodh aty, minimalisht afera më e madhe strategjike, dhënia e portit më të madh që mban gjithë peshën e shkëmbimeve tregtare në Republikën e Shqipërisë, duhet pa diskutim që opozita shqiptare ta bëjë transparente, pa penguar zhvillimin, por duke bërë që zhvillimi shkojë tek shqiptarët. Dhe qëndrimi jonë si Parti Demokratike i përfaqësuesve të tjerë ka qenë që 81 hektarë t'i kthehen qytetarëve Durrësit. Kemi kërkuar që kjo deklaratë të bëhet e qartë. Qëndrosi në Basha pas së afere keni informacion? Unë ju them çfarë ka ndodhur faktikisht, nuk aludoj asgjë. Zoti Berisha, nga zoti Berisha për ju bashkuar komisionin deri te limit, do i përgjigjeshit pozitivisht? Absolutisht, un kam thënë që Partia Demokratike duhet hecë për pare, jo të shkojmë mrapa. E kjo është e qartë për mua. Do informojeni dhe ju falenderoj për kaq. Unë nuk është çështja kur e kuptova, besoj që edhe juve, si kushdo tjetër që ka pak logjik, i jep mundësi që ngjarje të zhvillohen në kahun e dur. Dhe unë besoj që të gjitha vendimet që kemi marrë në momentin që duam ta çojmë Partinë Demokratike drejt suksesit, drejt partnerëve strategjik, drejt perëndimit, drejt forcës së qenë fituese, janë dhënë këto mundësi. Tani duhet të lexojmë që njerëzit nuk e kanë me vendimet, por e kanë me individët.